Te bazat e forta pH të rëndësirës llogaritet me këto dy formula. Nëse dim se te bazat e forta, përqendrimi i bazës është i barabartë me përqendrimin e joneve hidrokside. Të marrim këtë detyrë të llogarisim pH-në të rëndësirës së hidroksidit të natriumit me përqendrim 0.025 mol për decimetër kub. Hidroksidi i natriumit është bazë e fortë dhe duke qenë e tillë, kjo shpërbashkohet në jone të natriumit në A plus dhe jone hidrokside OH minus. Pra, përqendrimi i bazës 0.025 molar është i barabartë me përqendrimin e joneve hidrokside dhe tani mund të shkruajmë kështu se pOH është i barabartë me minus logaritmin e përqendrimit të bazës, respektivisht përqendrimit të joneve hidrokside që është 2.5 herë 10 në minus dytën. Tani mund të shkruajmë se pOH është e barabartë me këtë shkruajmë si shumë të logaritmave, pra duke përdorë vetinë e logaritmit, logaritmi 2.5 plus logaritëm i 10 në minus 2 pOH matutje është e barabartë me minus logaritmin 2.5 nga tabela, gjejmë se është 0.4 minus, edhe këtu përdorim vetinë e logaritmit, 2 herë logaritmi 10 është 1, 2 herë 1, 2, dhe pOH është e barabartë me minus 0.4 plus 2, pra pOH është e barabartë me 1.6. Tani logarisim pH është e barabartë me 14 minus pOH-në sa po e logaritëm, që është 1.6, dhe pH është e barabartë me 12.4. Pra, pH-ja të rëndësirës së hidroksidit të natriumit me përqendrim 0.025 mol për desimetër kub është 12.4.